përshëndetje nga sezon dekor. Jemi duke prezantuar një palë dekorative. Me ardhjen e Sinës së Verës, për t'i kthyer fondet tuaj të shëndrimit në një zonë eksotike, të ju sugjeronim këtë palë dekorative, e cila do të kombinohej shumë bukur në ambientet tuaj. Kjo palë vjen e shoqëruar me një vazo puri, e cila nuk përfshihet në ofertë, por ju mund të realizoni një bukur në këtë kompozim të tillë. Palma ka një gjatësi 2 metër, në nxehtë në përpal, të cilat janë lehtësisht të hequra dhe të vendosur përsëri tek palma. Për ta porositur, klikoni linkun më poshtë.